Mirëmbrëma miq, zonja dhe zotrinë, në këtë 5 qershor, ditë premte, ko e brojntur, madje ko që sapo ka filluar të rigoj shi. Meteorologët parashikojnë një fundjavë të paqëndrueshme, çka do thotë që vështirë se mund të dyndeni drejt plazheve. E, për çfarë do të flas sot në dy panele që janë larg reformës zgjedhore, COVID-19, COVID-19 i cili vijon të jetë prezent me shifra çuditshme, me një kurbë të çuditshme, nga 25 një ditë në 15, pastaj zbret në 4 dhe ngjitet sërish në 15. Gjithsesi, është një betejë që vijon. Në Covidin ngelet atje, ne jemi këtu. E pra, unë thash se sot nuk do të merrem as me një temë, as me një tjetër. Do doja të ndalesha në fakt me një lajm të orëve të mbasdites. Bëhet fjalë për gjykatën e posaçme të apelit, e cila ka rrëzuar vendimin e shkallës së parë të gjykatës së posaçme të dhënë pak ditë më parë për gjyqtarin e kolegjit të apelimit Luan Daci. Ju kujtohet, besoj, një emision në Iceberg i bëri tëri pak javë më përpara nga kolegu im Artur Çani, ku tregonte gjithë mekanizmin se si zoti Daci kishte arritur të mbante të fshehur vendimin e viteve më parë të kohës të presidentit Mejdani, ku e shkarkonte atë për paregullësi dhe për fshehje në të informacioneve. E pra sot gjykata e posaçme ka rikthyer në punë në zotin Daci. Ndërkohë, në avokatët mbrojtës Jorin Daci dhe Andin Dura i kanë cilësuar vendimin e apelit të dur. Për sa i përket vendimit të shkallës së parë, avokati Daci shton se ka qenë i pabazuar në ligj. Një vendim i tillë sipas avokatit është kompetencë direkte vetëm e gjykatës kushtetuese, për shkak se gjyqtarët e kolegjit të apelimit kanë statusin e gjyqtarit kushtetues. Janë këto akrobacirat tipike të avokatëve, por tek e fundit të avokatët për këtë paguhen. Por ajo çfarë të shokon në këtë histori është një vendim i gjykatës së posaçme të apelit. Ndërkohë, unë do doja të lidhesha në këto momente me autorin e emisionit Iceberg, njeriu që nxori mbi Iceberg historinë Daci, me cilin unë pata më pas pak javë më përpara dhe një bisedë këtu në studio. Artur Çani është njëri prej, ose të themi i vetmi, që si një watchdog është marrë ekskluzivisht me çështjen në Daci. Do doja, ja ku jemi, zoti Çani, nuk e di nëse më dëgjon. Po, ju dëgjoj. Atëherë kemi një vendim të orëve të pasdites të gjykatës posaçme të apelit që e kthen në detyrë në ish gjyqtarin Luan Daci. E para njëherë, nuk e di si u ndjet kur e morët vesh këtë lajm. Dhe e dyta, prisnit që gjykata tona të japin edhe vendime të tilla? Që gjykata tona mund të japin vendime të tilla, mua më duket një gjë fare normal. Sakt. Sepse nisur nga kjo gjë ne gjykojmë reformën drejtësi. Do më thënë, po që se ne do shikojmë këtë gjë, do kuptojmë që Luan Daci është një person i cili, si pas gjykatës, është një person i cili nuk pas ka bërë gjë, po unë se kuptoj do çfarë nuk ka bërë Luan. Do më dhe, seansa sot shumë Luan zgjati shumë, me gjithë dhe unë nuk duhet të hy sigurive. Do më dhe, duhet të precizoj diçka, Daci vazhdon të jetë person në nënhetim. Sakt. Hequr vetëm masa e pezullimit nga ndaj tij. Nuk është se ai ka dalë pa fash. Aha. Okay. Vendimi sotëm, do më thënë, ka një lloj pabarazie të theksuar në ligj. Eksakt. Kush është barazia? Do më thënë, ndërkohë që një gjyqtari apo një prokurori kur merret në shqyrtim sot nga këto gjykatat e posaçme, që janë bërë për fat të keq tashmë si ato gjykatat e mbas luftës, i kërkohen hesape edhe qiqra në hell. Sakt. Do të thonë i kërkohen që të dinë për shembull se vjerra jote ka pasur të pasurinë filan vit. Sakt. Ku i ka gjetë burimet e të ardhur?
ose sa ka qenë pensioni nënës tënde në katë vit, domethënë, po ju them që një gjyqtar një ditë po më tregonte një gjë, po më thoshte që për nënën e tij është dashur të shkojë në arshivat e sigurimeve shoqërore për të gjetur sa ka pasur rrogën ajo në vitin 92, Fakt. pensionin special. Domethënë, kupto, këto janë çmendurira. Dhe për këto gjëra gjykatësit janë dënuar, janë skualifikuar nga kjo gjykatë që ka për gjyqtar Luan Dacin me shok. Nuk kam asgjë me Luan Dacin, kam me njëri që është ullur në atë karrige dhe që ai duhet të vi turp sa herë që dikush nga ne do lexojë përgjigjen që ai ka dhënë në komisjon. A do të rikthehet ai zbergur sërish të çështjes së Daci, zoti Çani? Urdhoni? Do t'i rikthehet sërish ai zbergu çështjes së Daci? Sigurisht, ditën e hënë, jo çështja Daci, jo vetëm çështja Daci, por duke marrë shkas nga çështja Daci, Icebergu nuk mund të merret dot me gjë tjetër. E ka të detyrueshme të merret me çështjen Daci. Ësakt. Dëgji, po. Kur Daci është pyetur në komisionin parlamentar ad hoc, dhe Vasilika Jusi i ka thënë tekstualisht, unë dhe o citoj shprehjen, dhe i thotë, në 97-ën jeni larguar apo ju kanë hequr? Dhe Luan Daci me i qetësi stoike, po thotë, jo, jam larguar vetë me dorëqe. Eksakt. Do më thënë, nuk ekziston kjo gjë, është e pavërtetë. Është hequr, është larguar nga sistemi drejtësisë me një vendim të Këshillit Lartë Drejtësisë firmosur nga ish kryetari i Këshillit Lartë Drejtësisë dhe ish presidenti i Republikës Recep Mejdani. Okej. Dakor. Zoti Çani, do të presim ditën e hënë orën 21 për të parë se ku do të qelloj këtë herë icebergu yt. Unë të falenderoj shumë. Gjithë, të... nuk është vetëm ky, ëh. Po. Të them edhe një herë, në atë gjykatë ka dhe të tjerë si Luan. Eksakt. Të falenderoj edhe një herë, ishim me Artur Çanin, autorin, gazetarin e emisionit Iceberg. Rikthehem në rrjedhën time normale të emisionit. Thash do të shkoj në histori, në kujtes, në memorie në këtë panel. Të arrestohet më një herë, është armik i poshtër. Ky shlim i ish kryeministrit të kohës së diktaturës Mehmet Çeu në kartelën personale në degën e sigurimit të shtetit do t'i ndryshonte jetën përgjithmonë dhe tragjikisht qytetarit të Sajmir Malokut dhe familjes së tij. Nga ky shlim i kryeministrit komunist do të fillonte më pas një kalvar vuajtjesh i denjë për librat e Dostojevskit, një kalvar vuajtjesh dhe përsekutimesh të pasëmbullta. Sajmir Maloku përbën sot, në vështrimin tim, por dhe jo vetëm, një dëshmi të gjallë të vuajtjes dhe mbjetesës në ferin komunist shqiptar. Maloku me ekzistencën dhe tregimin e ferit të ti përpiqet të na rrëfejë, të na dëshmojë mizoritë e komunizmit, pa shpirt, mëshirë, liksin, çmendurinë, pa liqëmërinë e një sistemi që të merrte zvarr, që të dhunonte. Maloku u akuzua dhe u arestua nga regjimi komunist si spion, imagjinoni. I 17 vendeve kapitaliste. As Sorge i madh, as Kim Philby nuk do të kishte akuza që mbajti mbi supe qytetari Sajmir Maloku. U shantazhua, u spionua, u torturua nga 120 spion bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. E pra këto janë shifra që duke sikur vinë nga romanet policesk. Në fakt të gjitha këto shifra janë të hedhura këtu. Sajmir Maloku ka rrëfyer ferin e tij në librin Si mbjetova në ferin komunist. Pas gjykimit fals, Maloku u mbajt për 200 ditë nën tokë, në ujë, në balë, i fshehur prej komunistëve në një kohë që familja e kërkonte nga një burg në një kamp për qëndrim. Ai është sot këtu me mua për të rrëfyer një pjesë të ferit të ti. I themi mbrëma, mirë se është bashkuar. Sajmir, faleminderit që je me mua. Përse ky libër? Cila ishte shtysa që të bëri ti të ulesh dhe të shkruash këto kujtime? Unë kalova një kalvar të jashtëzakonshëm vujtjesh dhe në shenjë falënderimi dhe mënyrë të thellë ndaj Jezu Krishtit, gjuhës angleze dhe legjendat të muzikës rock and roll të vitit 60 dhe 70,
e kam shkruar te libër. Pse thua ti diku që je frymzuar nga ditari Ana Frankut? Sepse Ana Franku ka tregu ato, me gjithë se ishte vajzë vogër, në Hollandë të ka tregu se si ka nejt dhe rrëtë 2 vjetë e gjusë në Bodrum edhe ka shkrujtë të ditarën e vetë dhe më vonë masi e internuan, atë e vdikë kamë të përqëndërimit. Pse thua ti diku që është e vështirë që në këtë moshë të rëfej shumë ngjarje të trishtuarat, mizore që kam kaluar? Pse e ke pasur të vështirë? Është shumë vështirë sepse regjimi komunist e trullose aqë shumë, e helmoj aqë shumë trurin e popullit shqiptar, sepse a i zdinde si të rëfeshe, si të rëgojt ato, kishte frikë të kujtojt ato në gjarit të për të të mërshme të diaturës komuniste. Dhe unë, kur fillohet të shkrujt këto, duke si kur më thëjtë a i, si kur më thëjtë djallë i komunistë, mos mi përmend to në gjarë, sepse të bëj prapë gjëmën, kuptim e kësajt. Duke si kur më ditë në ndër dhe pata shumë vërshësi ato ditët e para, sa shkove dhe në kishë katolike, katedralin e katolike të Shëmpalit, edhe në katedralin ortodoxe të Rinjallë e Krishtit, dhe fillohë të i lutë aty të shqipshe ato ikonët e Krishtit, e të e danë. Cilat arkiva shfrytëzove ti gjatë përbërjet e këti libri? Hyre në arkivat e Ministrisë së Rendit, hyre në arkivat e... Tani ishte puna, unë e fillove librin pa pas arkivat. Ha, dakor. Arkivat. Ju luta shumë zonjës përkullushme, Gentiana Sula, dhe stafit atyre. Është një grua jashtëzakonshme, që gjithë shtresët përsekutumë politik, ka një respekt shumë për të mallë atë, se është një grua që bën detyrë mëse miri për qëtajsën burgosën politikë. Dhe ju luta, du, jam të këshur të liber, du materialit e mija. Me gjithë vëshërësit e gjithë shka, ato mujtën me gjithë, mas një viti, mujtën me gjithë ato dokumentet e mija. Si e ke përjetuar ti të themi faqet ose paragrafet e tëra, kur i ke shkrojtur dhe ke rrisjel qastet e torturave të birucave, qëfar ke ndjerë, qëfar ke ndjerë? Kër e fillohë vetë, fillohë nuk disha se prapa skenat e sigurimi shtetë. Qa kështë ndollë? Këshin vua të pseudonimin fyës agentëror Patoku. Patoku? Patoku. Po pëse Patoku? Kështë lidhje me... Kër e diom, jo, ato e venin në mënyrë që për shumë... Ne po survejojmë, po survejojmë këta njeri, thotë... Patoku, thotë, dojnë që mos merësh vesh nga njerëzit. A, dakor, ishim pseudonim me që vinde... Ishte pseudonim argentëror që më këshin vua të, sigur isha agent i 17 shteteve. E, kuptoj. Edhe përveç kësajt, ato fillun edhe persekutim... Ja, ku jemi me Patoku në Sajmir Malokut... Shiko, e... Ky është Patoku. Ta këtesh një një emër kafshë, emër fyës. Jë ndjerë keqë kërë e kemë suar që pseudonimi ka që Patoku. Nuk e dhja, nuk e dhja fare. Nuk e dhja fare. Po tigri për shumë, rinoceronti është, më dignitos. Patoku në mirë me hongër, po një që të vinë. Ua, ku të kanë gjedur Patoku. Rëgjam, mund të kalujme edhe në fotot të tjera të herë paseshme. Sajmir Maloku, kur ishte... Tu ishe student, jeri para arestimit. A, ishit para arestimit. Jo për më burri, për më të që ngosë e Malon Brandi. A, për nëmarë! Edhe vlajim u martu me një nga vajzë dhe më të bugat të kërqitetë atërë. Oke, kushe, disa ju është e ti në atë kohë? Për që ku beresh vesh, unë rishe ishe tip studios. Se qëndrojmë, kjo është të shënimi autentik i ish kreministrit... Mehmetqeo. Të arestohet me njerë, është armik i partisë. I poshtër. I poshtër. Firma 4-5-1976. Po që pati me Mehmetqeo, që duhet vinte një firmë. Derke me Mehmetqeo vajti? Derke me Mehmetqeo, do në që agent është, se për arsye, se mund 1973 ndeshe më arrestu sigurimi shtetit. A, dakord. Po Bikir Balluku ka qenë shok me babën tem, shok rinje dhe shkollës Fulcit, edhe ja pezullojët, tha nuk ka bona i gjose ka turist. Këto turistët ishin tëftu nga vetë qeveria shqiptare dhe ishen të organizatë marxist-leniniste. Po këto, më vonë, mësaj, e hoqen atës marxist-leniniste. Sajmir, akuzat e tua, ndaj te, ishin të përbindshme. Jo rastisht, unë e përmënda faktin që ti akuzoheshe si spioni 17 vëndeve kapitaliste. Nga e nëzorën këtë? Po unë, qësh i vogër, mas viteve 1960, nga vite 64, dhe në 74, do 10 vjetë,
Unë qoja pulla isha një ndër faletilistët më të mëdhej edhe të Shqipërisë në botë. Ishte shumë që mereshin me dhe pulla. Qoja pulla, kisha rreth 20.000 pulla në shpinë time. A kjo është vegjel, lidhja pulla nga shokët. Edhe këto të ashtë thonin që ti në mërmet pullove ke që dhënë spionajët të 7 vendeve. Në tërgo, dhe ku më arrestu në atëherë, pyte e parë që më bënë, në tërgo, o armiku poshtër, vendimin detyror me 7 shtete. Ti e ta mon si më të hari, i thonë që keni lujtë menë që të që të më të hari. Si më të hari, ma kesë të më të hari. Shqy që e njifnin më të hari, në gjithë si spionë dhe asaj kohet. Shikoni, jemi në majtë e vidit të... Jo, ma ishni atë fotot, lutëm. Ma ishni fotot dhe më fokusoni mua. Jemi në majtë të vitit 1976, ora 13:00. Në sala e madhe konferencave dhe shfaqeve në qytetin e Burelit. Përfaqësues i lartë i Partisë Komuniste dhe Ushtrisë i F, inicialet. Mbledhje e shkurtër në pranitë afro 600 vetave. Kjo është mizanskena. Vendet e huaja perëndimore me anë të turistëve të huaj të cilët janë agjentë të tyre dhe që vizitojnë vendin tonë, kanë për qëllim të përmbysin pushtetin popullor. Këto nuk janë paragrafe të ndjerë nga filmat e socrealizmit, i ka shkruar Sajmir Maloku, pse pikërisht në këtë 13 maj. Prandaj, ndalohet rrepsisht takimi ushtarakëve dhe qytetarëve me këta turist, vazhdon sekretari i Partisë Komuniste. Midis nesh ka qenë edhe të tillë si Sajmir Reshit Maloku. Kaq ka mjaftuar kjo fjali dhe ky paragraf që zotërisë ti vjeshin prangat në sallën e asaj mbledhje. Dhe këtu fillon historia e ferit komunist të Sajmir Malokut. Eci më tej. Shu që të gjithë emrat e hetuesve, torturuesve, spionëve që t'janë vënë nga pas, ti i ke vënë në libër me iniciale. A mund të të pyes Sajmir se ti je njëri i guximshëm? Po. Çfarë është kjo? Pse ke preferuar të vësh inicialet? Ke pasur frikë? Është një lloj falje që ti i bën këtyre njerëzve? Është një lloj mëshire, pse? Në vitin 2013, sapo fitoi Partia Socialiste, i dha le të gjithë televizionet të transmetonin filmat nga ajo arkivi i filmit. Po. Gjithë dokumentarët e komunizmit. Dhe transmetohet dokumentar komunistit diktatori Hoxha, duke shah Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke shah shtresën përsekutuar politik, do filloi një fushat komunistizimi në Shqipëri, që është në kundërshtim shumë me kushtetutën e Shqipërisë. Po, jemi në 2020, prapë ke frikë. Tashti këto 7 vjet ka filluar, plus tashti vjet në nëndor, qeveria socialiste miratoi edhe ligjin e mbrojtjes së personaliteteve. Personalitete. Me këtë rast ajo do të të mbroj vetë. Partia Socialiste është pasuese e Partisë Komuniste dhe... Sajmir, a jetojnë këta njerëz me iniciale IF, AB, DV, SS? Po kështu na mësoi tashi në demokracia. Jetojnë këta inicialet? Jetojnë sot e kësaj dite? Rreth 67% e këtyre ekzistojnë. Tashti ati kriminelit i thush e ka pas emrin Hasan Hysein, tashi AH, e ku jemër AH. E këta këtë jetusin tatë? Po është gjallë me janë, gjallë me që ti bëjsh për që ti bëjsh. E ke hasur në njërë më bërë? Ja për shumë dhe a i kim rrifte më keqë një rëpë, do në rëpë, kështë u bonë është të ndjekë. Dhe për rëpë, Sajmir Maloku. U bonë kriminellet dhe persekutorët tonë, u bonë si target e makinave. Do në AA, do në të gjithë, ku arriti puna. Këti urejti për atë që t'ka rrahur? Po qërë ne, unë djekat e parimin të në opositar, po blezër, s'kam ne urejti. Po pëti me kësaj urejti... Po pëse kemi falur juve të gjithë ishte për ndjekur? Po ne vujtëm vetë. Po? Ne edhe kur dolin për burgët, thamë edhe hasim ose shofëshim burgjet, komuniste që kanë qenë atë kohë. Na persekutun, do në që ne dim që ka neqë. Cili nga burgjet ose kampet ku ti ke qënë, ka qenë më ferri? Ferri ishte Spaqi. Spaqi. Ne punojshim galeritë e Piritit e të Bakrit. Galeri Piritit do ishte përveç avit e acidit sulfurik, aty kishte edhe temperaturat lartë rreth 40 gradë. E kuptoj. E punojshim vetëm me qizme dhe vetëm me të mathën aty jesh. Edhe na dikte ai acidit sulfurik na dikte lëkurë jesh. Ishte në avit të këqij Helmus aty ishte. Edhe kanë vdekur shemesh dhe galerie, për shumë një vagon i Piritit, për shumë dhe 2 tonë gjysë, ndësi një me Bakër për shumë dhe 1 tonë gjysë. Dhe shumë burgos politik nga plurët e Silicit, e këto kanë njëllë me... Stop! Më mbani pak stop kamera këtë foto. Për gjitha ta të brezistim, duhet ju thot diçka.
Shikoni me kujdes. Kanoçet e famshme të viteve 70. Fal këtyre në rangallurinave, do thoja unë, ne arritëm të hapnim disa dritare të mëdha. Në një rast shikonim Rain, në një rast tjetër shikonim televizionet serbe, përmes të cilave ne arritëm të njihnim filmat e mrekullueshëm hollywoodian, koncertet e Michael Jacksonit, filluam të shikonim Papën, filluam të shikonim reklamat e karuzelit të famshëm. E pra, shpikësi i madh. Riskato të kancenisim. I këtyre kanoçeve rangale, realisht janë rangale, të shikoni se si janë. Është Sajmir Maloku. Unë të komplimentoj në emër të brezit tim, Sajmir. Faleminderit. Se fal këtyre kanoçeve, unë arrita të shikoj se çfarë bënte bota në vitet 70-80. Si lindi kjo ide geniale? Unë qysh moshën 7 vjeç që babën kishte vënë një radiogalen aty afër dhe rrihej gjithë ditën ishte kurioztar ti me kapstacionet. Pastaj më futi në moshën 10 vjeç që futi baba në Pallat Pionerëve në kursin e radioamatorëve. Pastaj në moshën 17 vjeç bën një radio, një amplifikator zëri. Pastaj në universitet, aty isha në universitet në atë kohë, unë studioja shumë të revistat ruse, italiane, angleze, sepse zotëroja gjuhën angleze. Dhe kur e bërë të parën, në mbanë mëndë, sa vidi ishte? 70-ën. Sepse baba u paralizu në 68-ën, dhe për arsyet kontributi madhë që ka dhe fuqen sportit, dhe të fuqen sportit, edhe të ndërtimit Shqipëris. Dhe ti u detyrove i bërë e kja i qikon dhe pasaj ne, tha baba, më nëmër qënë se Tirana vetëm jipte nga ora 6 dhe në ora 10. Ti di më që programi që përdua në masë. Jo, unë të është i fillova, tuk e pa ato dhe fillova bërë një antenë. Bërë atë kanoqen, bëjshë edhe amplifikator dhe s'ke më se fizikume në atërë, në atë kohë. Është një Steve Jobs i viteve 70, Sajmir Maloku. Ja përhapë gjithë poplit. Shikoni, ju do thoni unë po exageroj, jemi në vite 70. Shikoni vetëm Tiranën nga ora 6 dhe në 10. Falë këti iPhone-i, ne arritëm të hymë në botë. Ja falë këtyre rangëllinave atje, kësot shumë nga juve dhe thonë, si ka mundësi, po i bënë gjagjiu gjithë të reklamë. Mirë po, u prodhua në masë pas taj këto gjëra? Filohë më staj, se s'para kje shumë televizor në 70-ën, po të qëkojshë në vëndet lartë, për shumë në kruj, kam shku atërë, këtë me shok aty, ose në plajsh, kur mora televizor në plajsh, atë dilqin, stacionë, si ishte sinjali po. Sa mirë i rikëthejmi libri, si është pritur libri? Me... Super. Super, donë edhe Isueli Kadereja, i këshin që ambasadore francesi, i këshin që librin në Francë dhe ambasadorit qiptarë që është atje. Je ti ke patë, kam qënë dhe mesajë, donë në rreth 100 veta, kam qënë, donë gjërë fjalë të papesush, mjë e qajmë, mjëra i thonë për grusë te, maj mjërë sa i mjërë se ka vujtë shumë, rrimë dërë mes natu zi, edhe Blendi Febziu më tha, donë, sa i mjërë më qënë dhe i liber tjetër. E tu si të tu e kanë lezu librin? Po shemë e rëvesh. A, jo, duhet të lezoj librin. A, duhet të lezoj së bëja librin. Dërë mësot është... E bëja duhet të lezoj. E bëja, ku shëti ku është tani? është duke në ndjekur e bëja. Në Netus e kishe. Në Netus. Në Netus. Një fakt dhëtë. E jiri. A i që më rrifë të shumë, i thash grusi. A këmë ka raf mu me... Në. Ka raf me grusht, të më ka ra... Edhe barku të... Nuk të kanë kërkuar falje kur të kanë parë në rrugë? Jo, jo, jo. Gruja ime me dy kalamajt e vejgjën atë kohë ishin 8 vjeç një orë dhe i shkun kalamajt e gruja të përshtyja të etusin aty ke banga që ishem ke meret me exchange. I tha, tjene ke raf babin kalamajt e vejgjën e gruja mu më diqin lotë se ishim që nga largë. Shofë që në kopertinën e librit ke vënë foton e mbretreshës Elisabeth, po që lidhje ka? Mbretreshë Elisabeth dhe si jidhë në shpitime, parë sa po paralizu baba në 68-ën, doktorët thamë, në qovë se do ketë to i lache, do desi për 2-3 mui baba. Atere, unë i shkujta letër këtyre miqëve të mi, kam pru për rreth 8 vjetë, i lache më të mirë në botë. Më të mirë në botë, baba rojti edhe dherë në viti 1988-ën. Rojti 86-ën, rojti baba, dherë sa vdikët e, do rojti 17 vjetë, a përstisht. Këtu... Në faqen 110 kemi një listë të pa fund me emërorët oficerve të sigurimit qytetit, sa do doja ta kisha njërin me emër. Janë 120, janë mërë. E të mërshme. Po të dënone i thotë. HU, shefi sigurimit, VR, shefi sigurimit, KM, oficeri sigurimit. I njef gjitha me emërin. Gjitha i kam, i kam gjitha. E të mërshme, më thuaj. Ligje është këshu, thotë, në qofë se ti e nëzjerë emërin në ti, a i të arkohet familja ose në qofë se ka vdek, e thotë do 3 milion
lekë vjetra, dem 30 milion, ose dem 3 vjetë burgë në qëmë se përsëritë. Ta shi të rion, për 120 vetë, nga 3 milion, të përfiteron 6 shpinë. Jo, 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 nuk jam blenë. Letërin atyre. Jam blenë, të shi përshu e ka qitë ligjën e i të shi? Letërin brënda mëkateve të tyre, në fajet të tyre. Jam i sigur që jam duke të të ndjekur tani. Ndo shta do shkoj në ferën në tyre. Si që ka që në ferin e ti, Sajmir Maloku për vite të tëra, nga një ferë ke tjetri. Dheri sa arriti mbjetoj dhe erdi sot tek mua duke sjell me vete një memorje, një kujtim, një libër. Një libër që është një tull në murin e madh të vuajtjeve dhe të kalvarit atyre mira Sajmirve të tjerë, të cilët nuk kanë mundësi të bëjnë një libër të tillë, por që janë me vete libra të gjallë. Ata duhet të jenë pasuria jonë. Ata duhet jenë sot në për studia televizive, për treguar që memoria duhet jetë atje. Dhe njëri nga këta është memoria. Po vetëm du të kujtoj diçka. Sajmir, më thuaj. Unë ndenja rrëtë 200 ditë në tokë, vetëm i gjake dhe parpallone verore ushtari. 200 gram bukë, qarë. Një pjatë me 50 kokra grosht në mjes, një pjatë me 50 fije makarona ishte në drek, edhe okay. Një gotë qaj pa sheqer. Sajmir. Hyre 70 kile, dola 23 kile. Okay. Përveç kësajt, njeri ju mund të shmendeshe nga mungesa ushqimit, njeri ju mund të shmendeshe nga jo, të ftohër, gjithka isha zbat, e gjithka, s'ki isha zbatanije, vetëm gjus, po ke arritur të mbjetoj, gjus zbatanije, e një pagure kështë në birus. Një libër që ja vlen të ledzohat, unë ledzova, se dhe ledzova dhe sola një pjesë të Shqipërisë së viteve 70-80. Isha me Sajmir Maloku, më falenderoj fort që ishe me mua. Faleminderit shumë për ju. Dhe komplimente për librin. Ne shok kemi qenë, ne shok të jemi. Ishe Sajmir Maloku, stopojmë se dhe bilatë publicitare, rikthehem me një mikeshën time, që ka bërë një gjithë veçantë, jeni kurios që ndroni, ka publicitet. Faleminderit.